Vajza I vjen nga gurbeti, kështu kujdeset Remzie Osmanit për të. Ajo është një prej këngëtareve me të dashura për publikun. Është fjala për këngëtaren Remzie Osmanit, e cila me këngët dhe paraqitjet e saj u bë që nga fillimi një ndër me të preferuarat. Ajo është shumë e përfulur edhe për jetën e saj private, që nuk heziton ta ekspozojnë në rrjetet sociale. Këtë ditë, Remzies I ka ordhur vajza nga gurbeti e kjo e ka lumturuar pamos Remzien. Kjo e fundit ka publikuar një fotografi ku shfaqet duke u shëtitur me vetur me vajzën e saj. Duket se Remzia e shoqëruar nga vajza janë nisur për të shkuar musafir të ndonje familjari tyre. Kujtojmë që vajza e saj Riola është fejuar kohë më parë dhe po bashkjeton me partnerin e saj në Itali. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.